mirë se vini në botën e madhe të ndë. Kosova ju mirëpret me dy qytetet sportive në Prishtinë dhe në Gjakovë. Për një javë me ngjarjen më të madhe të organizuar në Kosovën e pas luftës. Për herë të parë këtu, këtu vë themelin kampionati botëror i vendeve në zhvillim teknologjik. Përfaqësuesit e 17 shteteve nga 4 kontinentet janë magjia e kësaj ngjarje. Atje ku luhet, ku përjetohet, ku ndihet fuqishëm, ku tifozit dashamir janë bashkë me emocione nostalgji, për spektakël, për nderim dhe përmesmëri. Një javë me ndeshje, me lojra, me argëtim për një ngjarje, por për shumë kujtime.